Jozi me fjalë të rënda ndaj Gjestit. Pak ditë para finales së Big Brother VIP Albania 4, një situatë e tensionuar ka ndodhur midis Gjestit dhe Jozit. Në një video të publikuar në rrjetet sociale tregohet momenti kur Jozi i drejtohet Gjestit me një fyerje të rëndë. "Më hëngsh atë që han gratë", i thot Jozi. Gjesti ka reaguar i nervozuar, por Jozi ka vazhduar sipas mënyrës së tij. "Më hëngsh atë që han gratë pas darke", vazhdoi më tej Jozi. Kujtojmë se disa javë më parë Jozi u eliminua nga shtëpia për arsye të një fyerje të rëndë që i kishte bërë Gjestit. Por produksioni i dha një mundësi të dytë Jozit dhe ai u rikthye sërish në shtëpi. Ky moment ka ngjallur reagime të shumta në rrjet dhe publiku pret që të shohë se çfarë mase do të marrë vëllai i madh ndaj Jozit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.